Është e shumë e vërtet që shtatzania dhe postpartumi ma kanë hup vetbesimin totalisht. Likura jeme ka ndryshu, kum shtu pesh, ka pas shumë ndryshime në jetën teme, e kum lon vetin anash, edhe shyqyr prej Zotit që e kum gjetë zgjidhjen çka më mirë se me produktet nga Poldora, sidomos me Glass Skin Set. Është i mrekullueshëm, thjesht i mrekullueshëm. Ma ka ndriçu lëkurën, mi ka ndriç problemet me akne, mi ka hek krejt problemet e mia, më ka ndihmu shumë me fitu përsëri vetbesimin. Ky seti përmban face cleanser që është shumë i mirë, serumin me vitamin C, ndihmon për prodhimin e kolagjenit, do me thonë nuk dolin rrudha, edhe kremin hidratues që thjesht ma kanë shpëtu lëkurën. Mundeni me gjetë edhe shumë produkte tjera nga Poldora që janë tepër të mirë. Mos harroni me u kujdes për veten edhe mos harroni me i përdor produktet nga Poldora. Kanë me ju shpëtu edhe keni me më thonë faleminderit në komente. Sikur one, fitone prap vetbesimin and go girl.